Dëgjova me vëmendje numrin 2 të fraksionit apo të fraksionit kryesor të Partisë Demokratike. Duke thënë që duke përsëritur, më sakt, dhe mendoj që kolegët e krahut tjetër duhet ta ridëgjojnë që SPAK-u është një organizat kriminale. Dhe pastaj vazhdoi duke thënë që dhe ty, ta zoti Majko, SPAK-u për një bisedë telefonike të regjistruar me 300.000 dollarë etj. Etj. Euro, më fal. Euro, euro. E bëjmë flamore, e bëjmë dhe 3 milion, nuk ka problem. E bëjmë dhe 3 milion, nuk ka problem. Dhe kjo organizatë kriminale mua më ka mbyll dosjen. Më ka mbyll dosjen, është kështu apo jo? Ma ka mbyll dosjen. Ashtë. O me thënë, unë si miqësisht, edhe si kolegë, se na solli koha në këtë salë. Sinqerisht, ku e mendoni ju drejtësinë? Si do zgjidhet drejtësia, çështja e drejtësisë në Shqipëri? Kush do e japi drejtësinë? Prokurori i përgjithshëm, sipas fjalëve të numrit 2 të Partisë Demokratike në Shumicë, thotë që ka shitur dosjen e vllajt të kryeministrit dhe prandaj është bërë prokurori i përgjithshëm. Rregull. Rregull. SPAK-u është organizatë kriminale. Kam një pyetje për të gjithë ju, kolegë. Po qa doni këtu ju tani? Ju jeni thjesht një grup antisistem. Prokurori përgjithshëm i shitur. SPAK-u organizatë kriminale, qa doni këtu ju? Qeveria një organizatë narkotrafiku? Si e keni mërë miqtë mi? Dhe flamur, unë nuk të përgënjështroj se ti je i pa përgënjështrushëm, miku im. Je i pa përsëritshëm në ato që thua, të përgënjështrosh ty është më shumë se një humbje kohe. Po unë e kam me kolegët e mi që janë njerëz nderuar, intelektual, të cilët ti del atje dhe flet në emër tyre dhe thua SPAK-u është organizatë kriminale. Departamenti i Shtetit paska pritur një organizatë kriminale. Edhe ka thënë vazhdoni se jeni kështu në rrugën e drejtë. Dhe dilni ju këtu dhe flisni me këtë gjuhë. Dhe ju supozojni të jeni shpresa e shqiptarve që duan një ndryshim në Shqipëri. Si do arrini ju këta? Jo, bëra këtë pyetje jo thjesht për bëj lloj mbrojtje, por edhe si reflektim të asaj se ku doni të shkoni, miqtë mi? Ku doni të çoni këtë karrocë që ju e quani e djathta shqiptare? Ju faleminderit. Faleminderit zoti Majko. Jo, po nuk ka replikë mbi replikën. E përmendët ju zoti Noka. Zoti Noka, unë këtu isha, e përmendët ju dhe zoti Majko kërkoi fjalën. Juve ju drejtuat më së njëherë zoti Majko, zoti Majko, zoti Majko, zoti Majko. Kështu që unë nuk kam se çfarë replike të jap, se ju e dini dhe vetë që s'keni të drejtë për replikë. Jo, ndoftoj zotin Tritan Sheu që të mbaj fjalën e tij. Dhe do ju kujtoj kolegëve të këtij parlamenti, veçanërisht atyre që kanë qenë legjislaturën 2017-2021 dhe që kanë qenë pjesë e komisionit hetimor të ashtu quajtur Tahiri, zoti Noka ka qenë, nuk ka nevojë të na risillni dosje, sa ajo dosje ka qenë e disponueshme nga komisioni hetimor dhe 10 vite më parë të gjithë kolegët tuaj në atë komision hetimor nuk zbuluan këto fakte për të cilat na keni dalë mbas 10 vjetësh, sikur çfarë pas keni zbuluar. Ajo dosje ka qenë administruar në komision. Zoti Noka, uluni, ju lutem bëjeni një replikë nga afër zotit Michael, do t'ja fjalën zotit Tretashë. Ju lutem. Ju lutem tani se nuk ka replikë mbi replikën tani. Kjo është. O zonja Zhupa, ju lutem, unë e di që keni dëshirë të drejtoni, por kur partia juaj t'ju bëj zvend sekretare që përfaqësoni opozitën? Okej, okay, do t'ju shohim, po tani ju drejtoni shpesh nga salla. Unë po ja fjalën zotit Sheo, ju lutem tani. Leta bëj kolegu juaj replikën për ju, me që e keni aq me rak. Në një grup jeni.